një mask në kohë pandemie na mbron ne dhe fëmijët për patur një vit shkollor sa më të qetë. Ne si persone shëndetësor duhet japim të parët shëmbullin ton për mbajtjen e maskës, për të mbrojtur veten, për të mbrojtur pacientët. Në një situatë të tillë pandemie, ju bëj thirrje të gjithë nënave shtatzanë të vendosin maskat për të mbrojtur shëndetin e tyre, shëndetin e bebit të tyre dhe gjithë personat që ne na rrethojnë. Asnjëherë nuk shërbej pa maskë. Maska më është bërë një nga aksesorët e mi të përditshmërisë time. Unë jam me profesion psikologe klinike dhe në këtë periudhë të vështirë, mbajtja e maskës është e domosdoshme për parandalimin e përhapjes së këtij virusi. Unë mbaj maskën sepse kështu mbroj klientët e mi edhe veten. Jo vetëm ne jemi të moshuar, mase kemi edhe një smurje tjetër, po ata të tjerë duhet ta mbajnë maskën sepse mbrojnë veten edhe par plus të tjerët. Unë nuk jam e detyruar që të mbaj maskën, por unë e vej që mos më smuret nëna.